Vazhdojmë me po të njëjtën temë. Policia e trafikut do të kryejë në periudhën nga 10 deri më 16 dhjetor të këtij viti kalendarik kontrollin e shtuar në rrugët që do drejtohen kryesisht për shofer në gjendje alkoolike dhe në ndikimin e substancave psikoaktive. Ky veprim do të fillojë të hënën në gjitha 29 shtetet anëtare të Tispolit apo rrjetit policisë së Evropës rrugore.